Forcët e policisë se Komisariatit nr. 6 në Tiran godite një skem tjetër mashtrimi të një grupi ku gjasht persona që hiqeshin si zyrtar të lartë kanë mashtruar një biznesmen duke i kërkuar shumë atë më dha parash. Në sken ka dalë serisht e emri Florian Gjergjit, i shumë kërkuar i shpalur në kërkim edhe për 4 rastet e tjera. Policia tha se 4 persona janë arrestuar dhe 2 të tjerë janë shpalur në kërkim, si të akuzuar për skem mashtrimi në Tiran. Në pranga kanë përfunduar Jonathan Gjaferi, Leonard Gjika, Petro Ferzaj dhe Mikel Pangji. Në kërkim janë gjënsil qefa e Florian Gjergji 20 vjeq, i cilë e rezulton së është dhe personi që organizoj skeme e zhvatjes. Duke përdoru remrin e kryetarit të bashkisë të tira në Serion Velijaj, Florian Gjergji dhe grupi i ti kanë tentuar të mashtrojnë biznesmenin e ndërtimeve Aleksandar Gavoci për të përfituar shumën 70.000 euro. Florian Gjergji ju shkruan biznesmeneve në aplikacionin Telegram dhe ju prezentohet si zyrtari lartë. A ju thotë se si ka lidhje të aferta dhe të ngushta me politikan, ministra po krye bashkjak dhe u premton marrin e tenderave publik, duke ju kërkuar shumë atë më dha monetare si këmbim. Florian Gjergji konsiderohet nga policia e tiranës si njeri që ka organizuar në shumë rast të skemen e mashtrimit, duke u prezentuar si zyrtari lartë. Prej muajt janar 2023, Gjukata e Tiranës ka caktuar masën e sigurisë arres në burg në munges dhe prej 5 muaj shahi nuk është mundur të kapët nga policia e kryeqytetit dhe dyshojt se ndodhet jashtë teritorit e Republikës e Shqipëris.